Për ofrimin e kushteve sa më të mira për pushuesit e Bregdetit, Bashkia Lezhë po vijon me konkretizimin e nismës për monitorimin e gjithë hapësirave të plazheve që konsiston në mirë administrimin e mbetjeve, mbajtjen pastër të mjedisit dhe veshkimin e kullave të vërojtimit. Të ndarë në grupe pune dhe sipas një grafiku, duke sakrifikuar nga ditët e pushimit në funjavë, të gjitha drejtoritë e bashkisë janë përfshirë në këtë nismë, e cila po jep rezultate pozitive në drejtim të pastërtisë dhe sigurisë në mjediset e plazheve. Drejtori i drejtorisë së bujqësisë Nikolin Prandi, i cili drejton grupin e punës këtë funjavë, shprehet se monitoruesit po sensibilizojnë pushuesit, flasin me ta, me bizneset, vëzhguesit e kullave të vërojtimit për përmbushjen e detyrimeve ligjore, me synim për ta bërë ambientin sa më të sigurt, të pastër dhe plazhet një nga atraksionet turistike më të pëlqyera në rajon. Në funksion të mbarvajtjes së sezonit turistik, Bashkia Lezhë po ndjek nga afër, po monitoron të gjithë shërbimet që ofron, duke filluar me sigurinë, me rregullin, me pastërtinë në të gjitha hapësirat publike, rrugët, trotuaret, stacionet e plazhit. Këto 3 vitet e fundit ka patur një vëmendje të shtuar nga ana e bashkisë në funksion të rritjes cilësisë shërbimeve. Tashmë Bashkia Lezhë ka arritur të krijojë një standard sa i përket cilësisë shërbimeve. Fal këtij standardi ne jemi si bashki jemi pajisur dhe me certifikaten që tregon për cilësinë e lartë të shërbimeve që ofrojmë. Drejtori Prandi shton se në funksion të rritjes së sigurisë së pushuesve ka nisur puna për montimin e kamerave në gjithë mjediset publike të plazheve. Këtë vit në ndryshim me vitet e tjera ka rast sinjalistikës vertikale, horizontale dhe gjithë elementëve të tjerë të sigurisë. Bashkia po monton të gjithë kamerat e sigurisë në shumë pika të zonës turistike, në kryqëzime, në zonat e plazhit, gjatë gjithë ditës përkëtetare duke filluar nga Talja, në Kune, Shëngjin dhe Tiranahedhën. Vetë pushuesit shprehen të kënaqur për punën që po bën Bashkia Lezhës në lidhje me pastërtinë, rregullin dhe sigurinë. Vin nga Peja, ka marrë për pushime këtu, kushtet e mira, pastërtia ujt është mirë. Pastërtia në qadra është e mirë, siguria shumë e mirë. Vim nga Kosova me vite, pastërtia në rregull, qetësia në rregull, sigurimi në rregull, sikurse peshin edhe jo vetë. Kjo nismë është i treti vit radhazi që po aplikohet nga Bashkia Lezhë në gjithë hapësirat e plazheve, çka ka krijuar një mjedis të pastër, siguri e qetësi publike për pushuesit dhe turistët e huaj që kanë mbipopulluar plazhet e vijës bregdetare nga rana e hedhur, Shëngjini e deri në Tale.